Ministri i Greqisë, që ka dhe nën shqiptare patikisht, është i mirë pritur dhe i mirë se ardhur në Shqipëri, sepse ne jemi dy vende fqinjë dhe marrëdhëniet midis nesh duhet jenë të shkëlqyera. Problemi nuk është fare kësaj, domethënë ai do të shërohet nga kryeministri dhe mund të bëj. Problemi është vetëm fakti që Greqia kërkon të zgjerojë minoritetin në Shqipëri dhe kjo është ajo që është çik problem, sepse si po e kërkon ta zgjeroj për shumë dhe zona ku nuk ka patur, kërkon ta lidhim me fen, pra po e ortodoks sot e grek, nuk e kupton dot konceptin që shqiptarët ortodoks kanë qenë në momentin që ne erdhën osmanët, po thuaj se të gjithë, por nuk do thotë se janë grek, dhe katolik pjesa që ka qenë veri perëndimore. Kështu që në këtë prizëm, kjo është ajo që është shqetësuese, por që ne të kemi marrëdhënie me Greqinë, nuk ka asgjë dhe kryeministri i Greqisë mund të vizitojë çdo rajon të Shqipërisë. Është i mirëpritur, nuk ka asnjë problem në këtë pikë. I vetmi problem është në këtë pikë që tham që ata kanë ca pretendime, të cilat nuk qëndrojnë. E para dhe dyta, ajo që mua më shqetëson në marrëdhënie me Greqinë është se okay, ka të drejtë Greqia, për shembull, për ata që mund të pretendojnë që janë grek, është çështje e tyre. Për mua është më shumë festa etnike.